Furtun në dogana dhe tatime, shkarkohen dy drejtoreshat. Shkarkohen drejtoreshat e përgjithshme të doganave dhe tatimeve. Basilika Vjero e tatimeve dhe Belinda Ekonomi e doganave kanë lënë detyrën dhe në vend të tyre janë emëruar dy drejtor të rinj. Endon Duro do të jetë drejtori i ri tatimeve, ndërsa Arlin Gjokutaj do të mbaj postin e drejtorit të përgjithshëm të doganave. Mësohet gjithashtu se zonja Ekonomi pas largimit nga dogana do të bëhet zëdhënës ministre e ekonomisë, ndërkohë që nuk dihet posti që do të mbaj Vasilika Vjero në të ardhmen. Deri më tani nuk dihen as arsyet e shkarkimit të dy zonjave nga detyra.